Gjermania vazhdon ditën e përfshirë në krizë politike pasi kancelari Scholz shkarkon nga detyra ministri i financave. Të njëjtën Scholz vendosoi Christian Lindner me një nga këshilltarët e tij, por mungesa shumicës absolute do të ketë vështirësi për të miratuar ligje. Kriza politike në Gjermani vijon tjetë kryesore në gjithë lajmet europiane dhe për të folur për këto zhvillime, kam në si të kem zonjën Anduena Shtefan, profesuese për hershme dhomës së tregtis në landin e rinë dhe Veriut dhe Vesfalis. Shumë falinderit zonja Shtefan që u bashkuën të bised. Ju përshëndes edhe unë falinderit. Dhe po ashtu besoj e kam, më konfirmoj regjia dhe zotin do kemi edhe ish ambasadorin e Kosovës, zotin Gjagaliu në bised. Por zonja Shtefan, çfarë po ndodh në Gjermani? Në Gjermani po ndodh ajo që pritej të ndodhte prej muajsh, koalicioni qeverisës i cili që në gjenezën e vet ishte një koalicion pak artificial, nuk arriti më të gjente mirë kuptimin për temat kryesore që janë paketa ekonomike, pra platforma ekonomike për të nxjerrë vendin nga recesioni, dhe e dyta rritja e partive të krahut të dy ekstreme, majtas dhe djathtas, sidomos të AFD-s, e cila në thelbin e vet ka problemin e migracionit. E kujtoj, por a ka dritë në fund të tunelit, nëse mund të përdorim këtë metaforë? Çfarë flitet, cilat janë skenarët? Drita në fund të tunelit për momentin është data e zgjedhjeve të reja. Data e zgjedhjeve pritet të ishte në shtator të vitit 2025, por për shkak të krizës qeveritare, ajo tashti do të jetë më parë. Kancelari Scholz pritet që të japi votën e mosbesimit edhe të deklaroj datën e re, të deklaroj fundin e koalicionit edhe Presidenti i Republikës pritet që t'i japi datën e re të zgjedhjeve. Në këtë kontekst, tema kryesore e diskutimeve tashti është si do përfitoni partitë e mëdha politike nëse zgjedhjet do ishin më një herë, do të ishin në mars, apo do mbeteshin për në shtator. Për momentin, sipas informacioneve dhe pyetësorëve të ndryshëm që janë bërë në publik, shikohet që mbi 74% e gjermanëve janë të interesuar për zgjedhje që janë afër, por të gjithë ekspertët politikë për momentin janë të mendimit që nuk duhet shpejtuar dhe nuk duhet nxituar për zgjedhje të cilat nuk arrinë të organizohen në mënyrën e duhur. Këtu pika më e rëndësishme është zgjedhjet me postë, të cilat janë një proces më vete dhe duhet që të organizohen. Në qoftë se zgjedhjet do të ishin për shembull, në qoftë se kancelari Scholz do thoshte unë do rriqem nga qeveria dhe zgjedhjet do ishin të menjëhershme, atëherë për shkak të periudhës së krishtlindjeve do ishte për postën gjermane pamundur që të fillonte të shpërndarjen e fletave të votimit me postë. Kështu që realiste për momentin, dhe kjo është drita në fund të tunelit, duket muaj i mars për zgjedhjet të cilat gjithsesi do jenë të parakoshme. Po forcat ekstremet, dhe këtu i referojmë gjithmonë AFD-s, sa ndikim do ketë, sa mund të rriten, cilat janë parashikimet që mund të bëhen, sa mund të përfitojnë nga kjo situatë për të bërë forcat determinuese në qeverinë e re? Për momentin, disa nga kompanitë më prestigjioze gjermane kanë nxjerrë rezultatet e pyetësorëve të tyre dhe të poleve të tyre dhe shikojmë që të gjitha janë pak a shumë në një linjë. Pritet që CDU-ja dhe partia e konservatore e djathtë, Kristian Demokrate, pritet që të ketë 33%, 32 deri 34% të votave, ndërkohë partia e dytë më e madhe pritet të jetë AFD-ja me nga 11% në zgjedhjet e fundit, po nga 11% në zgjedhjet e fundit pritet që të ketë në vitin 2021, pritet që të shkojë gati në 18%. Dhe ky është një nga shqetësimet kryesore që kanë edhe partitë e mëdha për vendosjen e datës së zgjedhjeve, sepse sa më shumë kohë i lihet partive të ekstremit të dy ekstremeve, po sidomos të ekstremit të djathtë, aq më shumë pritet që ato të manipulojnë opinionin publik apo të intensivojnë politikat e tyre populiste. Dhe kjo është një nga arsyet pse partitë e mëdha nuk do preferonin ta shtynin shumë procesin e zgjedhjeve të reja. Zhvillimi i tjetër që është problematik është jeshilët pritet që të mbeten në nivelin 11 deri në 13%, pak a shumë aty ku ishin, por
Në qoftë se neve do diskutonim një koalicion të ngjashëm siç e kemi në landin tonë të Rinit të Veriut dhe të Vestfalis përmes CDU-s edhe të Gjelbërve, ky do ishte i pamundur në një nivel federal sepse 33% dhe 12% nuk do edhe sikur të numëronim në fund votat ekstra për partitë që nuk do ta kalonin pragun e 5%, do kishim problemin që 50% do të ishte pothuajse i pamundur të arrije. Ndoshta mund kemi zhvillime të reja, të dyja partitë mund të kalojnë edhe 2-3% dhe kjo do ishte një majorancë e hollë, por e mundshme. Ndërkohë, ajo që pritet... Po, ndjes, jo përfundoni, jo përfundoni, se kam një pyetje. Jo përfundoni analizën, s'ka problem. Ajo që pritet të krijojë pak problem në të gjithë konstelacionin politik është performanca e partisë që praktikisht provokoi edhe prishjen e koalicionit të partisë liberalëve. Të FDP-së. Dhe kjo parti për momentin pritet mos hyfare në parlamentin e arshëm, sepse polët e nxjerrin me 3.5% nga 5% që ishte. Vendimi i tyre për të dalë nga qeveria ishte edhe një reflektim i tendencave të elektoratit, të cilët ishin shumë të pakënaqur me performancën e tyre në koalicionin, siç kurse e thash, paksa artificial, në të cilën politikat e tyre liberale nuk gjenin vend dhe nuk po ecnin përpara. Pra, domethënë një nga arsyet që FDP-ja e përshpejtoi prishjen e këtij koalicioni dhe provokoi zgjedhjet e parakoshme është që ata të kenë mundësi të rikuperojnë të paktën në nivelin e hyrjes në Bundestag stagun e ri të vitit 25. E kuptoj, na bashkohet në bisedë Zoti Skënder Xhekaliu, ishte ambasadori i Kosovës në Gjermani, ambasador, kënaqësi të kemi këtë bisedë së bashku me zonjën Stefan. Po diskutojmë me zonjën Stefan gjithë ato çfarë ndodh, po doja nga ju si diplomat një analizë lidhur me të ardhmen, çfarë pritet ndodh Gjermani me forcat e ekstremit, dhe padyshim i referohemi AFD-s, e cila sipas zonjës Stefan dhe sipas sondazheve të cituar nga zonja Stefan, arrin deri në 18%. Çfarë ndodh tani në Gjermani? Përshëndetje, knatësi të jemi zbashku me ju edhe me mikën tonë të përbashkët Andoinën. Knatësi. Atër, sa unë dëgjova, dhe më thonë, Andoina dha një reflektim shumë të sakt me situatën aktuale politike në Gjermani. Mirë po, mendoj se do të fokusohem ndoshta pak shkurt se si do të jetë ndikimi në rajon. Po, pa tjetër. Pas prishjes së koalicionit, me qenë se kjo është në rëndësi shumë edhe për neve. Ne jemi tani në një situatë aktuale politike ku pritet shpërbërja parlamentit, u tha edhe më herët, u sqarua, dhe nëse kjo ndodh atëherë me siguri se zgjedhjet do të jenë shumë shpejta. Koalicioni opozitar kërkon që zgjedhjet të jenë sa më të shpejta, kurse kancelari domethënë tenton që zgjedhjet të mohen në mars. Ka gjasa domethënë që ndoshta të kemi zgjedhje edhe para marsit. Si do të jetë ndikimi në rajon pas përfshirjes së koalicionit qeveritar në Gjermani? Unë mendoj që një shpërbërje e koalicionit qeveritar në Gjermani do të kishte ndikim të ndjeshëm në rajonin dhe në Ballkanin Perëndimor, duke marrë parasysh rolin e rëndësishëm të Gjermanisë në proceset integruese dhe stabilizuese të vendit dhe rajonit. Sidomos procesi i Berlinit, se Gjermania ka qenë promotore kryesore procesit Berlinit, një iniciativë se së nën të përshpejtoj integrimin e vendet Balkanit Perëndimor dhe Bashkimin Evropian. Si që dhjet në tetor është mbajt edhe takimi i 10 me liderat e rajonit në samitin e procesit dhe Berlinit. Prandaj, një krizë politike në Gjermani mund të ngadalësoj ose të shty këto iniciativa duke ndikuar negativisht në proceset e integruese të vendit Ballkanit Perëndimor. Po ashtu edhe në politikën e jashtme dhe mbështetjen e reformave të ndryshme, qeveria gjermane ka qenë angazhuar në mbështetjen e reformave demokratike dhe forcimin e institucioneve të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Një qeveri e përkohshme ose zgjedhje të parakohshme në Gjermani mund të çojë në një fokus të brendshëm duke reduktuar vëmendjen dhe mbështetjen për këto reforma. Dhe Stefan, bini dakord me këtë frikë, nëse mund të cilësojmë kështu të ambasadorit? Pjesërisht, unë mendoj që Gjermania, dhe këtë e tregoi edhe koalicioni i fundit, Gjermania nuk ka lëvizur asnjëherë nga platforma e saj për procesin e Berlinit edhe për mbështetjen do thoja pothuajse pa kufizime për zhvillimin e këtyre vendeve dhe për afrimin e tyre me politikat apo dhe me platformat e Komunitetit Evropian.
Kështu që unë nuk shikoj që cilado qeveri qofte e përkohshme do ndalonte pjesën e punës që ka të bëjë me mbështetjen që Gjermania i jep rajonit tonë. Ajo që mbetet është sigurisht që kjo periudhë është pak periudhë boshe dhe undaj këtu shqetësimin që shpreh ambasadori, sigurisht që ata që janë të interesuar të përfitojnë nga kjo periudhë që është pak sa e turbullt, mos të harrojmë, jemi paralel edhe me periudhën ku kemi ndryshimin e presidencës në Amerikë. Pra se këtu dojë të pyesja, zonja Stefan, a ka lidhje, le themi, është përbërja e qeverisë një të moment që u shpallë fitore Trumpit, a lidhen këto dy gjëra apo jo? Le të themi që ne ishim në mëngjes në studion e partnerit tuaj VDR-s dhe po dëgjonim rezultatet e zgjedhjeve në Amerikë dhe në dark ishim totalisht të befasuar që u kput nëja gordiana dhe qeveria, si të thuash, ose koalicioni vendosi që t'i japë fund bashkëtesës, e cila ishte theksoj e detyruar, në farmase e detyruar. Po, definitiv edhe të gjithë partitë ishin shumë koshiente për mendimin ose përndia dhe elektoratit të cilët nuk ishin të lumtur me performancën e këtij koalicioni. Mendoj që rezultati shumë i qartë i zgjedhjeve në Amerikë sigurisht që ka dhënë goditjen e fundit koalicionit, sepse e gjithë Evropa, por edhe Gjermania, sigurisht që përgatiten për një bashkëpunim mbi një platform ndryshe me presidentin e ri elekt të Amerikës dhe mendoj që koincidenca brenda një dite, sepse neve rezultatet në Amerikë i morëm datë 6 në mëngjes, pra në 6 në orën 8 të mëngjesit dëgjuam për Amerikën dhe në 8 të darkës dëgjuam për Gjermaninë, kështu që 12 orën danë të dyja. Mendoj që kanë një lidhje me njëra tjetër dhe kanë, si të thuash, kanë kondicionuar pak njëra tjetër për aspektin kohor, por e theksoj, është thjesht çështje kohe sepse ishte një koalicion që nuk po funksiononte dhe nuk po frymonte. Ambasador, për ju, ka lidhje dhe sa fort është lidhja SBA? Ajo çfarë ndodhi në SBA me atë çfarë ndodhi në Gjermani? Natyrisht se pajtohem edhe me kolegën ose me mikën tonë Andojnën se ka një ndikim natyrisht zgjedhja e papritshme ndoshta në Evropë ose edhe në Gjermani Donald Trump, sepse Gjermania ka një marrëdhënie të shkëlqyeshme bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po zgjedhja e presidentit Trump dhe ndikimi i tij mendoj që është sidomos për Evropën mjaft i ndjeshëm, veçanërisht për Ballkanin Perëndimor. Gjatë mandatit të tij të parë, zoti Trump shprehu skeptizëm ndaj NATO-s dhe kërkoi që vendet evropiane të rrisin shpenzimet e tyre ushtarake. Dhe ky qëndrim vazhdon të jetë dhe do të krijohet natyrisht edhe një kërkesë të është edhe më madhe brenda aliancës. Sidomos pjesa e marrëdhënieve me Rusinë dhe konfliktin në Ukrainë do të jetë një prej temave kryqe që do të aprekun dhe Gjermaninë, duke ditur se Gjermania mbështet fuqishëm, por edhe vendet tjera të Bashkimit Evropian Ukrainën dhe luftën ndaj Rusisë, kurse këtu kemi një çështje krejt ndryshe nga presidenti Trump. Unë me dhejë se sa i përket Balkanit përëndimor, po ashtu do të kemi me siguri edhe në ndryshime ose rishikime të politikë bërjes dhe çështjes dialogut Kosovë-Serbi, sepse ne kemi pas një marrëveshje ekonomike që është tentuar të arritet në mandatin e tij të parë, por duke mos hyrë në çështjen e dialogut Kosovë-Serbi, besoj që në këtë mandat do të ketë ndikime me të thella drejtpërsëdrejti. Sa i përket politikave tregtare dhe ekonomike, mendoj që Trump ka kërcënuar me vendosjen e tarifave mbi mallet evropiane, gjë që mund të ndikojë negativisht në ekonominë e vendeve të BE-s dhe krijojë tensione tregtare. Po ashtu një shqetësim timin ndoshta personal, por duke parë situatën aktuale edhe në zgjedhjet në vendet e ndryshme të Evropës, një fitore e presidentin Trump mund të inkurajojë partitë populiste dhe nacionaliste në Evropë
duke ndikuar në politikën e mbrojtjes të vendeve evropiane dhe natyrisht në unitetin e Bashkimit Evropian. Ju kuptoj zonën Stefan. Për ta mbyllur të bisedën me të dy, do një perceptim të qytetarëve në Gjermani, ka ndryshuar diçka në jetën e gjermanëve apo asgjë? Në jetën të një gjermane normal flas. Po filloj me zgjedhjet në Amerikë. Të gjithë prisnin, ose të themi kështu, opinioni gjerman në shumicën e vetë priste një president e grua në Amerikë. Dhe kjo shkaktoi pak konfuzion në orët e para. Unë dje edhe në reflektimet apo në komentet që bën përfaqësuesi, sidomos të krahut të qendrës së majt dhe majtas. Ndërkohë që në krahun e djathtë u prit zgjedhja e Trumpit me një votë të padiskutueshme, me më shumë realizëm dhe me pritshmëri të cilat lidhen me politikat e partive konservatore në të gjithë Evropën. E mbështes opinionin e ambasadorit të zgjedhja e presidentit Trump, sigurisht që inkurajon partit e kraut të djathtë, deri në ekstremin e djathtë. Por problemi AKD-s ishte në Gjermani edhe përpara presidentit Trump. Pra, opinioni publik në Gjermani ka zgjedhur të japi votën në partisë e ekstremit të djathtë. Ajo që është shqetësuese, kështu do kishte mbetur edhe në qoftë se presidenti Trump nuk do të ishte zgjedhur, është rritja e AKD-s nga 11% përpara 4 viteve në 18% tani. Dhe vendosja e saj në rang të parë në disa nga landet, sidomos landet e ish Gjermanisë lindore. Pra, do me thënë, publiku gjerman është i orientuar drejt politikave konservatore, sepse dy shqetësime ishin dhe mbeten në elektoratin gjerman. Numër një, siguria e brendshme, dhe kjo ka të bëjë me zonat e nxehta që kemi rreth e qark Evropës dhe plus atyre që janë shtuar në pjesën e lindjes së afërme, dhe e dyta është migracioni. Është një temë të cilën e pam edhe në Amerikë, që luajti një rol shumë decisiv në marrjen e mandatit të dytë për presidentin Trump. Do të jetë një temë që do ta ngarkojë elektorat, edhe do të jetë një temë që partitë e krahut të djathtë do përpiqen ta monopolizojnë, sidomos AKD-ja. Kështu që për çdo koalicion që do pritet të zgjidhet ose të krijojë një qeveri mbas zgjedhjeve të parakohshme në Gjermani, këto dy temat mbeten. E treta, e cila ka edhe lidhje me zhvillimet në Amerikë, mbetet ekonomia. Ekonomia gjermane është në recesion. Librat e shitjeve kanë probleme dhe në qoftë se do shtojë këtu edhe një politikë shumë proteksioniste nga ana e Shtetit Bashkuarat Amerikës, landi jon ka një bilans tregtar për 33 miliard eurosh me Amerikën tregti. Mm-hmm. Pra, landi që ka gati 22% të GDP-së gjermane, në qoftë se i preket tregtia jashtë me Amerikën, sigurisht që kjo ka një efekt negativ në ekonominë e vendit, e cila për momentin është gjithsesi e tensionuar për shkak të çmimeve të larta, rritjes së çmimeve të banesave, rritjes së çmimeve të qerave, inflacionimit ose si të thuash rënies së vlerës së pensioneve. Pra, temat ekonomike nuk është se do ikin ose nuk është se do ndrojnë, ato mbeten dhe të shikojmë se si do ta adresojnë këtë pikë të dy partitë mëdha në Gjermani. E kuptoj. Ambasadori për ju, qytetarët e thjeshtë çfarë ndjejnë? Ndjejnë diçka apo jo? Si pas sondajit fundit, dhe më thonë që kemi të ditës e sotme, 54% e Gjermanëve mbështesin një denjë të zgjedhjeve të parakoshme. Dhe më thonë, qytetarët kanë qenë edhe me herët të paknoshur me këtë koalicion, përshkak se u përmendën, dhe më thonë, temat të cilat e preku në Gjermanin drejtpërsëdrejt. Qytetarët gjerman kërkojnë stabilitet politik dhe stabilitet ekonomik, duke posë parasysh që kemi recensione ekonomike në këtë vend në këto 3 vitet e fundit. Prandaj kjo është shqetësimi kryesor i tim, edhe natyrisht temat sociale të cilat kanë bënë me jetën e përditshme të qytetarëve të Republikës së Gjermanisë. Zoti Xhakaliu, shumë faleminderit. Zonja Stefan, shumë faleminderit. Kënaqësi të kisha të dyve në këtë bisedë. Shpresoj të kem sërish për lajme që do të besoj të janë të shumta nga Gjermania këtë periudhë. Faleminderit shumë. Ju uroj një vijim ditë sa më të mbar. Edhe unë ju uroj një ditë të mbar. Faleminderit ambasadori, ju përshëndes. Faleminderit shumë të dyve.